Prozator, poet, dramaturg, studiues dhe eseist shqiptar. Po ashtu edhe profesor i letërsisë në Universitetin e Prishtinës. Me ne sot është Taga Polloni, veprat e të cilit dallohen për dimensionin dramatik, trajtimin filozofik dhe qëndrimin kritik ndaj historisë, politikës dhe shoqërisë. Përshëndetje Agri, ju falenderojmë që ju përgjigjë ftesës, të ishe mysafiri i parë me cilin do të filloj rubrika Interkult në portalin Observer Kult. Faleminderit për ftesën dhe urime për këtë fillim të edicionit të intervistave. Faleminderit. Me që jemi në prag të zgjedhjeve, nuk ju kemi parë në ndonjë listë partish, ndërkohë që kemi parë artist, poet, njerëz të kulturës të përfshirë brenda strukturave partijake. Po, nuk jam angazhuar në parti dhe nuk në politikë dhe nuk e kam në plan edhe në pjesën e mbetur të angazhohem. Sigurisht që i kam pa që artistët, edhe shkrimtarët, regjisor, aktor, janë angazhuar. Dhe këta e shoh edhe si diçka pozitive, se më duket sikur këta artistë po e zbusin pak këtë ashpërsinë politike që ekziston tek ne. Nuk kam kritika për ta, po unë nuk do t'ju bashkohem, po gjithsesi mendoj se është një vendim interesant i tyre që e zbut këtë fortësi politike. Megjithatë, ka pas njerëz të artit dhe të kulturës që gjithmonë kanë qëndru si opozit ndaj pushtetit. Kjo ka ndodhur gjithmonë ose zakonisht në sistemet totalitare, po edhe në sisteme demokratike, me gjithë se të jesh opozitar në demokraci është ma e letë, sigurisht, se sa në diktaturë. Po, mendoj se këtu mund t'jesh edhe në demokraci një loj i disidentit, pasi kjo demokracia që jetojnë këtu në Kosovë, po flasë, nuk është mirëfili demokraci, është një demokraci danteske, një demokraci që na tremë. Po ndërlidhemi me një konstatim tuajin se letërsia Shqipe nuk ka identitet dhe autenticitet në hartën e letërsisë evropiane dhe se gjatë gjithë historisë së saj ose ka qenë propagandë fetare ose politike nacionale duke konsideru gjithë një, për ju perifrazoj, si dominante saj dogmën ose kiqin. A mund të elaboroni pak ma te për këtë? Po sigurisht që ndëroj mrapa mendimeve të mija, sepse kur i them, sidomos kur i shkryuaj mendimet, sepse këto që i them, ndoshta një intervjista dhe mund t'i ndryshoj, po ato që i shkryuaj jo. Dhe mendoj se këtë mendim që e citut, ka ardhë, ky mendim, ka ardhë si një, si rjedhoj e një ledzimi të kontinuitiv të letërsis dhe të përgjithshëm, dhe është një mënyrë e konstatimit për menzir atë që konsiderot esenc e një letërsie. Sigurisht që nuk ndalem në mënyrë të veçante se cila vepër, sepse gjithmonë ka përjashtime, po në mere me atë të përgjithshmen me dominanten në librin cilit i referohen. Dhe aty ndelë se vërtet identiteti është identitet në thonjeza, identitet që nuk dalën në hartën kulturore ose letrare të Evropës. A mbetet diçka në letërsin Shqipe pas këti ekzekutimi që abënë? Nuk mendoj se është tamam ekzekutim, sepse si fjalë pak më në tremë, në dutë. Po, unë kur kam shkryu atë liber, dhe më thënë koferin e Konicës, kam pas një model të një shkrimtari që konsideruat shkrimtari ashpar, ishte Ezra Pound, edhe aj në një esej bënë një reduktim të quditëshëm të letërsis botërore. Ma dje krejt letërsin angleze, aj e fshin prej ati, thëmi prej asaj pasyres, ku i konsideron, ku i vendos vlerat më të rëndësishme kulturore, letërare të botës. Dhe kur aj e bën atë, sigurisht që e bën me një logikë dhe e bën me një synim të provokimit të debatit, si që ka qenë Ezra Pound gjithmonë,
që ka provoku edhe me jetë edhe me vepër. Mandej, unë kam edhe një model tjetër të Konicës, që ishte shumë i ashpër në kritikë. Nisem prej mënyrës gjykimit të ti dhe e shoh letërsinë si do ta kishte pa Konica, ose në rastin më ekstrem si do ta kishte pa Poundi. Edhe më del se nga letërsia shqipe pak mund t'i ofrojmë lexuesit të huaj. Kjo është, domethënë, jo e lehtë të konstatohet, jo e mirë për ne si kom, po e vërteta duhet thënë. Po ashtu për gjatë kohë se keni shpre frikën tuaj se kemi pak krijues, e shumë kritik. Po, kjo është një fakt, mendoj. Këta e din gjithë, e din edhe ju që shkruani. A di e keni qujt parazit? Kritikët. Po kritikët gjithmonë janë parazit. Ata, unë edhe vetë jem kritikë edhe në një pjesë të, si të them të, aktivitetit tim letrar jam edhe parazit, përveç në rastet kur jam krijues. Nuk është se kam ndonjë mendim të mirë për veten si studius, si kritik, kështu që edhe konstatimet e mia i marr me rezervë, kështu që merreni me mend si marr konstatimet e të tjerë. A është ky motivi që nga viti 2012 kur keni dalë me paradigmën e Proteut, që kemi pa me libër kritik ose studimor për letërsinë? Por, vetëm ai libri eseistik që është botu, Koferi Konicës, për ndryshe jam me përqendru më shumë në fikcion, në drama, në vepra që luftojnë zhanrin, si tipi i librit me Sjeta Ime, ose si librat që kam në dorë shkrem që janë pak çuditshëm për të përkufizu dhe ende se di se si do të përkufizu. Po, gjithsesi, unë më shumë preokupohem me letërsinë artistike. Do të thënë, aktiviteti im është i parë është ky. Një pyetje sa klisheja që dhe klasike, pse shkruane? Nuk e di, më duket se këtë pyetje ja bën edhe ndoshta Mario Vargas Llosa Marquezit. Dhe ai thotë, shkruaj, sepse nuk di të bëj gjë tjetër. Bërhes. Thot se vizatojmë pluhur si në ndër, pastaj zbulojmë se kemi vizatuar autoportretin ton. Sa vlen kjo për shambull për ullurimën e ujkut, ose për mes jetën tina? Mendoj se se cila vepër është autoportreti autorit. Ka egzistu maherët një klishe që autorit nuk duhet flasë për jetën e vetë. Edhe duhet flasë për jetën e personajëve, mundësisht ato personajët i krijojnë nga hiqi, ose ti marrë si modele nga jeta, po gjithmonë duke përjashtu vetë vete. Mendoj se kjo ka ndryshu mu, që shumë vite, ku do në botë, vetëm se letërsia Shqipe ende ka pak lexuesi shqiptar, ndoshta ka pak rezerva ndaj kësaj, po nuk ka asë gjithë keqe, ma di është interesante që autori të kthehet në një loj personajin, nëse jo gjithmonë si protagonist, sepse autori gjithmonë në fakt është protagonist, sepse është ai që e shkruan. Dhe më thonë, si autor, duke qenë autor ti e kryesori në librin tënë. Po, të paraqesesh vetë vetën në vepër, do të thotë edhe ti bësh një analizë vetë vetës. Edhe, kjo më duket shumë interesante, edhe të autorët tjerë që kanë shkru libra autobiografikë, edhe të sidomos të autorët amerikanë, që nuk kursehen edhe në gjërat më private. Ma dje kanë tash së voni, po dominon, do më thëmë prej viteve 90, po dominon edhe shkrimi i letërsis dokumentare, romani dokumentar. Edhe si pas statistikave që bëhen, thuhet se romani dokumentar po e zëvendëson romanin artistik. Lexuesit më nuk i intereson se çka dikush mund të shkruaj, çka mund të trilloj, çka mund të shpik. Por cila është qasja e tij për problemet që ekzistojnë dhe për njerëzit që ekzistojnë. Qoftë duke e bërë veten si personazh kryesor, qoftë duke e lënë si personazh ansor, po
mund të marrim shumë shembuj nga letërsia amerikane, po edhe evropiane, që letërsia po shkon këndej, ka faktet. Dhe është bën më provokative se çka qenë. A është bërë ndoshta zbavitja dominante letërsisë në këtë kohë? Mendoj se letërsia e Mirfield e ka largu këtë pjesën e zbavitjes, ja ka lënë kinematografisë, ja ka kaluat. Dhe kjo është një hile që ja ka bërë kinematografisë. Letërsia e Mirfield, ajo beletristika, është bërë më filozofike, është bërë më rezonuese. Edhe nëse e përdor elementin argëtues, e përdor vetëm për një qëllim të thjeshtë, që ta zgjeroj rrethin e lexuesve, që edhe ata lexues që janë shumë të përgatitur të hynë dhe në vepra të tilla provokative dhe pastaj pasi të hynë të sfidohen me realitetin që u servon autori. Kthehemi prapë te libra tuaj. Ai shërben e librit tuaj, a merr pjesë në festivale, në ngjarje letrare, në prezantime tjera, ku është prezant dhe libri juaj, sa ja vlen me shkru një gjutë vogël? Ishin disa pyetje. Mendoj se sa të përgjigjem të kjo e fundit, sa ja vlen të shkruhet në një gjutë vogël. Kjo është problemi i parë që na del ne shkrimtarve shqiptarë. Sepse po të përjashtojmë Ismail Kadaren, letërsia shqipe në botë nuk njihet. Ka pas disa përpjekje të autorëve tjerë, po edhe ata e dinë që nuk njihen. Do të thonë kanë qenë më shumë punë, si them, një reklam, një diplomaci, nuk e di çfarë, po nuk ka pas më shumë se sa thjesht një botim dhe një radhitje në një katalogim në një librari. Nuk ka qarkulluar lexuesi, shkrimtari shqiptar në vendet tjera, te lexuesi i huaj. Kur je pjesë e një gjuhë të vogël, kjo pa dyshim që është një fatkeci. Mande kur je pjesë e një kombi të vogël, bartë edhe do përgjegjësi kombëtare, që i kanë barë të gjithmonë shkrimtarët shqiptarë. Po, sot është kriju një vetëdije të disa autor të rinjë që i njo, dhe që janë liru prej këti bagajit patriotik, nacional, ideologjik e politik, dhe shkrujnë vetëm duke u preokupu për estetikën e tyre edhe për humanitetin, për atë pjesën njerëzore të historisë. Gjithsesi është problemi më i madh është gjuha e vogël. Ky është problemi i parë dhe më i madh që na del. Nuk përkthehemi shumë, nuk na njohin dhe nuk bëjmë jetë normale, nuk di nëse mund të përdoret saktë termi konkurrencë për letërsinë, po ne nuk konkurrojmë me vlerat e letërsive të tjera. Edhe vendet e Ballkanit janë shumë para nesh. Unë kam pas raste, kam marrë pjesë në disa aktivitete edhe jashtë Kosovës dhe janë larg nesh në punën e marketingut dhe të depërtimit me letërsinit e tyre. Sigurisht që me i shërby i librit është një gjë e mirë, por shkrimtarët kurs kanë shkëlqyer në këtë punë. Mendoj se këta më shumë mund të bëjnë mediat, mund të bëjnë agentët letrarë që ne kursi kemi, s'kemi pas kur, dhe kjo është një fatkeqësi tjetër e letërsisë. Librit gjithashtu mund t'i shërbejnë kritikët, recensentët, këta kritikët e gazetave. Unë vetë nuk di nëse kam arrit të ndimoj librave të mi përveç se t'i shkrujat. Në kam vërshy poetët e Facebookus. Në anën tjetër ju jeni edhe botues. Sa lexohet tek ne? Nuk është se lexohet shumë, po edhe nuk është ashtu se që paraqitet shpesh edhe në përmedia se nuk lexohet fare në Kosovë. Mendoj se librat që mund t'jenë provokativ, që mund t'i flasin diçka lexuesin, lexohen edhe
Në një mas të mirë, në qenë që beletristika kur s'ka një sasi, një tiraj, kështu, volumin, një tiraj masiv, ta qëjmë. Dhe për fund, çka jeni të lexuar për momentin dhe çka mund të presin lexuesit nga ju së shpejti? Po, tash jam duke punuar në një liber dokumentar dhe jam duke lexuar diçka që nuk është tamam mirëfilli i letërsi, më shumë libra historik, libra me dokumentacione si që janë përgatitur shpesh me shumë gabime, që më çuditën se si përgatiten librat kështu edhe kur përgjegjës për ato libra janë institucione kredibile në Kosovë, nëse mund të flitet për kredibilitet më të institucioneve këtu. Dhe materiale, gazetash, arkiva, është një libër që po provoj, s'di se si do të dale, po është një libër që ndryshon shumë prej krimtarisime të diri tashme. Faleminderit për Faleminderit intervistën. ju.